رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلندرويم الله تبارك وتعالى يدرغويم صلوات والسلام متداشر تون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألوسم الله ذو الجلال تش تنايب ذدين الدوهر تش maksimalisht ditet dhe netet e mbetura nga ky muaj i bekuar të shfrytëzojmë, të rritet përkushtimi ynë, adhurimi dhe ibadeti jonë, nga se këto janë ditë dhe net të bekuara, është ai dhjetësh i fundit, shumë i famshëm dhe i rëndësishëm për ne. Elusim Allahun Dhul Gjelal që të nadhuron përkushtimin dhe angazhimin e duhur me qëllim që të arim të marim mirësit e këtyre netve e në veçanti mirësit e natës të kadrit, që mirësit dhe të mirat e kësaj natë janë shumë të rëndësishme për ne, nga se kjo natë e ka vlerën e nimi muajve. Deri sa të vjen koha e namazit, unë kam zgjedhur një ajet që të meditojmë këto pak minuta rreth këtij ajeti. Fjala është për ajetin 201 nga kapitulli A'raf. Allahu te baraka wa taala thot: Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Thot Allahu fuqiplot 201 A'raf, mos e harroni. Ata të cilët kanë besu dhe i druhen Allahut një mend, i frigohen Allahut me të vërtet, idha massahum ta'ifun min ash-shaytani, kur ata një grup pe i shejtanave i prek, i bën vezvese, i bën cytje, të dhe këru, ata me njëherë përkujtohen, me njëherë reflektojnë, me njëherë gjejnë forcen e përmisimit, fa idha hum mubsirun, dhe shese gjendja tyre është gjendje e cila ndryshon prej asaj gjendjes që shejtani apo një grup i shejtanve bën cytje, bën vezvese, ndodhe dhe me e zhyt në gjuna, ata të dhe këru, thot Allahu të barë kua tala, me njëre përkujtohen. Të ndruan vëzër, nëse dëshirojmë me e kuptu praktikisht këtë ajet që është shumë i rëndësishëm për ne, une dëshirojmë me përmend shkakun pse ka zbrit ky ajet dhe për cilin burr ka zbrit ky ajet. Mirë, po para se me përmend shkakun dhe me përmend ngjarjen që ka ndodhur dhe që ka determinuar zbritjen e këtij ajeti, dëshiroj paraprakisht me përmend një çështje me rëndësi. E ajo është se të gjithë shokët e pejgamberit alayhis salam kanë qenë tejet mase vigjilentë në këtë aspekt. Asnjëni prej neve nuk ka siguri, asnjëni prej neve nuk është i sigurt se ne jemi të mbrojtëm prej cytjeve të shejtanit. Çdo njëri prej neve është viktim dhe është një gjah që shejtani ka dëshirë me e marrë në shënjestër. Vetëm Rasulullahi a.s. ka arrit me e bo musliman karinin e ti. Zë njëni prej neve e ka karinin, e ka atë shejtanin i cili vazhdimisht neve në bën trysni, në bën presion, bën përpjekje me në bët cytje, me në bët vezvese, me të vetëmin qëllim me në lajthit prej rrugës së drejt. Asë njëni prej neve nuk ka imunitet në këtë aspekt. Dirisa halë jonë qenë ka kë,
që çdo njëri prej neve është viktim e mundshme e shejtanit të mallkum. Atëherë ne duhet të bëjmë përpjekje që në momentin kur shejtani apo një grup prej shejtanëve, qofshin ata shejtanat prej gjinëve apo prej njerëzve, neve na bëjnë cytje, bëjnë përpjekje me na lajthit, me na deviju nga rruga e drejtë Siratul Mustaqim, ne duhet ta kemi në shpirtin ton këtë ndjenjën e fuqishme të dhe kërut, përkujtohemi, të reflektojmë. Sahabët e kanë pas këta. Ndëgjojeni këtë ajet për konë ka zbrit ajetin që e kemi para vetit dhe po meditojmë për ajetin 201 për i kapitullin Araf, edhe njëre po e përsëriti ajetin, ata të cilët kanë besu dhe i druhen Allahut njëmendësisht, i frigohen Allahut me të vërtet, kur një grup prej shejtanave këta i prek, i bën cytje, i bën vezvese, të dhe këru, këta me njëre përkujtohen, me njëre reflektojnë, nuk lejojnë që me mbet viktime shejtanit. Ka qenë një shok i pejgamberit alayhiselam e ka pas emnin Ebu Lubabe, radiallahu anhu, për këtë bur ka zbrit kjo ajet. Kur e kanë thyt disa herë marveshjen jahudit e Benu Kainuqas edhe Benu Nadirit, i kanë thyr marveshjet me pejgamberin alayhiselam dhe e kanë kuptu se nuk ka më mundësi dhe hapsir me esanu marveshjen me Resulin alayhiselam, janë mbet të ngujum edhe të fortifikum në përkalat e tyre, dhe pejgamberi i ka rrëthu dhe ata nuk kanë dasht mu dërzu dhe kanë lyp një ndërmjetësus prej muslimanve me qëllim me arrit një marveshje, mos kanë me e bind pejgamberin, pejgamberi edhe njëherë me i falë, masi që e këshin shkel disa herë marveshjen, dhe kanë kërku Ebu Lubabe me shku. Ebu Lubabe ka qenë mik e tyre në gjahiljet, jahudive, dhe kur ka shku Ebu Lubabe si ambasadori pejgamberit alayhiselam, ju ka bo me dije jahudive se nuk ka mundësi mu me bo marveshje me pejgamberin alayhiselam. E keni thyu marveshjen shumë herë, pejgamberi do t'ju gjykon, andaj mos rezistoni, sa ata ishin të ngujum në përkalat e tyre. Pejgamberi me ushtrin islam me muslimone i kishin rrëthu dhe bëshin presion, dhe ai për një moment e zbuloj planin e pejgamberit duke mos qenë i autorizum. Ju tha jahudive, pejgamberi nuk kom ju fal, marveshje me ju nuk ka, edhe e boni një gjest, shiqom një qfar gjest e ka bo. Këtë gjest që e ka bo nuk ka pas drejt me e bo, s'ka pas autorizim, ja u boni kështu, dhe me kam ju vra pejgamberi alayhiselam. Kur e boni këtë gjest, pas pak e mori vesh se ky e ka zbulu para kohë planin e pejgamberit alayhiselam. Me një fjalë u bo shpion, i ra pishman dhe u frigu se e ka bo një vepër të madhe. Allahu në Kur'anin famlart i porosit musliman dhe thot: ja e juhe lëdhine amenu, la te khunu Allaha wa la te khunu Rasulehu. O ju besimtar, mos e të rathani Allahun dhe pejgamberin e ti. Allahun arruj të vlazen, inshallah nuk kemi për jatën e njerëzve që e të rathojmë besen që ja kemi e për Allahut dhe besen që ja kemi e pejgamberit. Wa la te khunu emanatikum, dhe besën dhe emanetin që juve dikush ja u ka besu, mos e shkelni, mos e bëni tradhtar. Ky për një moment e nditi veten tradhtar dhe tha, unë nuk guxoj më shku te pejgamberi alayhiselam. Ani pse pejgamberi e kishte zgjedhë si ndërmjetësues? Çka vendosi me bë ky burr? Vendosi më shku në xhami të pejgamberit, me e lidh veten me konop, e ka lidh veten deri sa nuk ka me ardhë ndonjë ajet prej Allahut edhe me e zbardh punën e këtij burri. Kur dëgjoi pejgamberi alayhiselam se ky e kishte prangosur veten në xhamin, në një prej shtyllave të xhamisë pejgamberit alayhiselam, pejgamberi tha, atëherë unë nuk di si me vepru me këtë njeri, po pres deri sa Allahu nuk zbret ajete prej qellit. Edhe ta shiqojmë këtë punë që e ka bërë ky burr, a është punë që e ka largu prej fes, apo Allahu ka mja pranu pendimin. 17 dit ka mbet i lidhur dhe i prangosur në gjami. Vetëm kur ka ardhë koha namazit dhe kur ka ardhë koha ushqimit, gruja ti ka ardhë e ka ushqy edhe e ka zgjidhë për me falë namazin. 17 dit ka vazhdu me u pendu të Allahu Dhul Gjelal. Për atë vepër që e ka bo, e kishte zbulu planin e pejgamberit pa qeni autorizum. Marë vlazen,
ku jemi ne prej kësaj ndjenje, ku jemi ne prej ndjenjes kur i bojmë haram Allahut dhe i bojmë gjuna, me ndi atë ithtësin, me ndi ithtësin e gjunahit, sahabët kështu e kanë eduku vetë vetën e tyre. Dhe mbas 17 ditëve Allahu te baraka ve taala e ka zbrit ajetin 201 A'raf dhe ja ka pranu pendimin. Ja ka pranu pendimin. Për ato vëllezër, ne duhet të jemi të kujdesshëm, duhet të punojmë me shpirtin ton, duhet të punojmë me vetveten ton, që edhe në momente kur shejtani na bën cytje, na prek shejtani dhe harojmë, bim nga flet, zhytemi në gjuna dhe në harame, nuk duhet me leju që kjo gjendje me qenë gjendje e gjatë për ne, po duhet si kur Allah thot të dhe këru, duhet të përkujtohemi shpejt, duhet të reflektojmë, duhet të pendohemi. Është bo koha namazit, po du mi marë për juve dhe 2-3 minuta shpejt me e tregu një ngjarje, një djali 3 që e kishte qu pejgamberi me një detyr në Medine dhe kishte kalu pran një lagjeje, një shtepi për i shtepive të Medines e kishte pasur derën e hapur. Dhe aty mrenda në borin asaj shtepie, një gru për i grave të asaj shtepie kishte qenë duke u pastru lakuriq, dhe ku dera hapur e ka pa ky gru në shpine vet duke u pastru, dhe ky e ka zgat kryt me këqyr, që ndoshta ndonjë herë neve shpesh herë na ndodh kur ne e zgatim kokën edhe shiqojmë në përshpijat huja njerëzit që munden me qenë edhe të pakujdesshëm njerëzit. Mirë po pse një njeri është i pakujdesshëm, kjo ty dhe mu nuk na lejon me zgat kokën dhe me shiqum. Kur ka mendu kjo që ka bo, po e shiqon një gru, edhe po e cenon nderin dhe avretin asaj familje, e i ka ran men që pejgamberi e ka urnu me shku me një kryu një pun, Allah, ka gati o qmend. Thot subhanallah, çka ka mendoll për mua? Thot sigurisht Allahu ka më zbrit ajete dhe ka më demasku mua. Allahu ka më lajmëru pejgamberin se çfarë gjinaje kam bënë. Zguzon më u kthy te pejgamberi, vendos më u shpërngul dhe del në përbjeshkët e Medinës. Natën edhe ditën duke qajt, natën edhe ditën duke bo dua, duke u pendu te Allahu, nga friga pse e ka kthyr vetëm një gru rastësisht e cila ka qenë duke u pastruar në shtëpinë e saj. Po cili është halli jonë të ndëruar vëllezër, që ne e kemi problem të madh me lëviz me dal prej shtëpijave tona, me shku në xhami prej lakuricis, prej degenerimit i cili i ka stërmbush rrugët tona, Allahu na ruaj ja Rabbi. Është rrezik i madh. Kan kalu ditë, ky djalë i ri Abdulrahman i ka pas emrin pejgamberi, po thotë çka u bë me Abdulrahmanin, u zhduk. Deri sa e ka urnu Omerin dhe Alin me dal me e kërku Abdulrahmanin, se kanë gjetë kërkun Medine, kanë dal në për periferit Medines, kër i kanë pa do të qoban, kanë thonë mëse keni pa marë një djal, thot po bro është një farë djali që natën e ditën kanë, ja kena në gjitë emnin djali cili o ikë pej gjehnemit. Natën edhe ditën kanë, pëndohet na vetëm shkojmë i qojmë sabaj në akshom qumsht, edhe veç i badet bënë. Kër i në shku dhe e kanë pa, aj gati sa nuk i ka dal zemra prej trupit nga friga, thot a mos kanë ardh ajete e Allahu i ka tregu pejgamberit çfarë gjunaje kanë bënë? Ata thonë jo, nuk e dim gjë çka ka ndodhur, po na ka urdhëruar pejgamberi me të marrë me çute pejgamberi alayhis salam. Kur e kanë çute pejgamberi alayhis salam, i ka tregu pejgamberit çka ka ndodhur, pejgamberi ka buzëqesh dhe i ka thonë subhanallah. Nuk është kjo, kështu çështje e ke kuptu? Ti e ke bënë gjuna, po jo më ardh deri në këtë gjendje. I ka thonë pejgamberi alayhis salam, shko te shtëpia. Para se me shku te shtëpia ka thonë ja Rasulullah, mu ka bën një bos qëtu në zemër. E kam një siklet. Nuk po muj më rahatu. A din sikur dikush prej neve kur ndihet i shqetësuar ose ka shqetësime të luktit ose e ka një siklet. Pejgamberi alayhis salam s'ka dashur me i tregu se këtë siklet që ky e ka pas në gjoksin e tij kanë qenë sinjalet që ju ka afru momenti këtij djalit me u nda për jetës kësaj bote. Nuk kanë kalu edhe pak dit, ka vdek. I ka ardhë lajmi pejgamberit a.s. se Abdulrahmani ka ndru jetë. Dhe pejgamberi a.s. duke e përcil gjenazin e ti muslimanët, po ecë në majet gishtave. I kanë thonë sahabët, ja Rasulallah, pse po ecë në majet gishtave? Tha u frigova, tha aqë shumë me leq kanë zbrit prej qelit, mja përcil gjenazin dhe mja falë këti djali, nuk kisha dëshirë me i shty me leqët. Edhe etë shamaj e gishtave. Apo e shenjo të ndëruar vëzër,
pëndimi i fuqishëm, pëndimi i sinqert, kur robi i bën një gjuna Allahut, po ajo i thësia, gjunahi e ka atë i thëcine vetë, o zehrë, nuk të lenë në zemrën, nuk të lenë rahatë. Kështu kanë qenë sahabët. Andaj elusim Allahun të baraka wa taala, kemi prej aty në njerëzve që Allahu i përshkruan në ajetin 201 Araf, ata të cilët kanë besu dhe i frigohen Allahut një mend, kur ata një grup i shejtanave i prek dhe i bën cytje, të dhe këru, ata menjëherë reflektojnë, ata menjëherë përkujtohen, ata menjëherë pëndohen dhe kërkojnë tëvbë dhe istikfar të Allahu të barëk wa ta'ala. E kemi rastin e artë të ndëruar vëzër në këto ditët dhe netët e mbeturat të mujt të bëkuar, të kërkojnë falje për gjinat tona. Allahu na falë të neve, prindri tanë dhe mbarë muslimanët, wallahu ta'ala alam.